Në mjediset e Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, është zhvilluar sot takimi midis ambasadores italiane dhe antarëve të bordit drejtues të UAMD-s. Ky takim është mbajtur në kuadër të projektit ISTEC, që mbështetet nga Bashkimi Evropian me pjesëmarrjen e partnerëve edhe nga Malizi dhe Italia. Projekti ISTEC parashikon hartimin e kurrikulave dhe të programeve të studimit për kualifikimin e specialistëve të lartë në fushat ku ndërmarrjet e vogla dhe të mesme kanë më shumë nevojë. Niveli i kualifikimit që projekti synon është ai i programeve të studimit me karakter profesional pas arsimit të mesëm. Në takimin organizuar për ecurinë e këtij projekti, rektorja Ksenela Sotirovski foli për rëndësinë e projektit që ka si qëllim forcimin e kapaciteteve konkurruese për partnerët. Qëllimi kryesor i projektit që sa më ka përfunduar dhe unë shpresoj që do të vijojë me projekte të tjera, është forcimi i kapaciteteve konkurruese të SME-ve në Itali, Shqipëri dhe Malë të Zi nëpërmjet krijimit një klasteri i përbërë nga SME, institucionet e edukimit, do në tregtisë dhe institucionet publike. Ky një klaster do të funksionojë si një ndërlidhës midis botës së edukimit dhe botës së biznesit për forcimin e kapaciteteve humane, si dhe i mënyrë strategjike për të mbështetur rritjen dhe zhvillimin e ndërmarrjes të vogla dhe të mesme në teknicien të specializuar në standarde europiane. Programet të tilla ndihmojnë në lehtësimin e realizimit të interesave ndërmjet tregut të punës dhe nevojave të biznesit për rekrutimin e profesionistëve.